UFO filmohet duke fluturuar në krah të avionit për 7 minuta. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një pasagjer avioni u hutua pasi vuri re atë që dukej se ishte një objekt që ndryshonte formën, ndërsa fluturonte 10 mijëra metra mbi tokë. Teorizieni ndau pamjet në kanalin e tij në YouTube. Video u dërgua nga një turist gjerman në bordin e një avioni, i cili pretendoi se UFO-ja po udhëtonte së bashku me ta për 7 minuta. Në video, e cila është kapur me një aparat fotografik, shihet një objekt ndriçues i bardhë, duke fluturuar në një lartësi më të madhe se avioni. Forma e objektit duket të jetë një dron ose një formë e ngjashme me aeroplanin, por së shpejti fillon të transformohet dhe zjatet. Dritat e bardha të ndezura në objektin misterios më pas kthehen në një figurë në formë yje. Ndërsa pasagjeri i avionit po përpiqet të përshëndrojë smadhimin tek UFO, ai përsëri kalon nga një formë vertikale përsëri në atë horizontale. Blogeri YouTube pretendoi se ajo që ishte kapur nga kamera mund të ishte një formë e bazuar në plazëm në tokë. Ai shpjegoi: "Ka marrë këtë pamje të pabesueshme në video nga një pasagjer në bordin e një kompanie ajrore të asaj që duket të jetë një objekt që ndryshon formën. Pothuajse duket sikur është bërë nga plazma. E vetmja rënje e kësaj video se unë kam qenë në gjendje të marr vetëm me cilësinë e ulët. Uroj që të kishim më shumë, por është e mjaftueshme. Lartësia e avionit është tepër e lartë dhe ky objekt është filmuar mbi 7 minuta mbi lartësinë e avionit dhe duket se po lëviz së bashku me avionin. Njerëzit do ta quajnë këtë një UFO. Mirë, po teknikisht është, por unë po anoj më shumë drejt kësaj që të jetë një entitet biologjik ose një formë jete e bazuar në plazmën që jeton në atmosferën tonë të sipërme."